Boll tani me këto muhabete o burri dheut, boll, mjaft. Mjaft se nuk është shembull ky. Nuk është shembull ky. Do ta fitosh, ta fitosh, ta gëzosh. Si çdo secili këtu. Po nuk është shembull ky. A kupton apo jo? Ça u tregon atyre njerëzve jashtë? Ça u tregon? Ça u tregon që u prish njerëzve gjumin? Me miell, duke ulëritur, duke ça, ça u tregon? Që flet gjatë ditës 4-5 orë, çohesh natën si lugati dhe tremb njerëzit. Ça u tregon mo burri dheut? Që i vure leckën Valbonës tu i ka dalë puçër sot, pse? Çika Për ça arsye më, le më çika, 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 çika. Çika të çun. A më le tani këtë muhabet o burri dheut. Po çika të çun. Boll mo burri dheut, njëherë të morën ty një paketë edhe bëre si i demonizuar. Ti ke vjedh paketat e shtëpisë Po gjithë çika të more u kohën. çun Edhe me miell. çakmakët dia more kellit nga duart. Po. Boll mo burri dheut. Po me miell u çun Ore më çika thuaj të ti une. mua më dëgjo, në qoftë se do dalësh dhe thuash ta fitoj unë, për çfarë arsye? Më thuaj një arsye mo burri dheut. Një arsye vetëm, një arsye. Për Pse? sen. Që ke lyer flokët? Pse, për çfarë arsye? Për sen. Po për çfarë arsye mor burri Po dheut? Për nashta çfarë se arsye? nashta se Më thuaj meritoj. ti mua arsyen mo vlla. Nashta se Secili këtu meritoj. ka një arsye. Thot unë jam Se shembull për meritoj këtë mër gjë. burrë nashta. Ti për çfarë je shembull mo Se burri meritoj dheut? mër burrë nashta. Ça mi Po bo? lej tani mos u viktimizon se meritoj, unë se meritoj, unë se meritoj, unë se meritoj. Leo vlla. Po po thuj qështu mër Ai burrë. nuk di gjë Po do të tjetër, bësh veç se të teatër të keq, di unë të bëj. Po qështu po Po e thu bëj mër të mirë, jo burrë. të keq. Po qështu po thu mër Po burrë, ça unë po qështu, them. qështu, qështu, Unë po qështu. them i ku Hajde bën tani, dosane. ej, bëu burrë mo burri dheut, Po bëu burrë burrë. jam mër vëlla. Bëu burrë tani, boll tani me këtë muhabet.